Molotov. S'ka gjë. Fal. Dili këtej, hec si këtej, s'ka gjë. Lere, doni Molotovin. Keni marrë sot një oficer që është doktor shkencash, Ergys Vanaj. 18 vite oficer policie. E keni marrë se do Belinda Bauku. Belinda Bauku. Hajdutja. Hajdutja. E kuptoni mërë qa bëhet mërë? Rrimë në shtrimin e Ergys Agasit. Një bytheci që në shtron gjithë policin. Nuk doni mua, ju doni ata. Qa të kaloj, ku të vete? Po të lutem ty. Na merrni gjithë mërë që është më na merrni gjithë mërë! Ta mbyllim këtë muhabet! Situata e ditës së sotme ka agravuar deri në përplasje fizike mes forcave të policisë dhe disa të shoqëruar, të cilët kanë bërë tentativa për të mbrojtur çadrat, të cilët u vendosën më herët nga Shqipëria Bora gjatë paraditës së sotme dhe u mbajt edhe një protestë për disa orë, teksa më pas policia ka ndërhyrë për të hequr çadrat e vendosura prej tyre. Në pamjet e siguruara shfaqen protestuesit, të cilët janë përplasur me policinë, ne kemi transmetuar ato edhe më herët dhe është përdorur edhe forcë për t'i shoqëruar. Te vendi, mbajeni mend të gjithë. Ruani veten. Ka që them, ruani veten se ky e ka marrë rrugën. Do më kujtoni. Pa të ky ka i burni ky, po ti s'ka i burni. Po ti zotni po ecën. Shumë i keq me kalak, nuk e di a ke fëmijë. Zoti trujt. Trujt zoti ty. Belinda nuk e ruani dot. As e di. Ik. Zhoni. Ec si aty. Le. Po lere o ikën. A do ikësh tani të na... Po iko zotrin, na lër dhe ti tani. Do na lësh tani se... Ec s'ka faj. Ecni, këtej, ecni.